Horoskopi ditor data 19 qershor 2024 ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Abononi në Publialp duke bërë subscribe dhe duke ndjekur të parët. Ju njohim me shenjën e parë zodiakale që është Dashi. Për Dashin thuhet se fjalët tuaja janë shumë në ndikim, ju çdo kush dorëzohet përballë kënd vështrimeve tuaja, por pjesa më e madhe e bashkëmoshatarëve tuaj po ju mbështesin dhe suportojnë në hapat tuaja. Ky do të jetë fillimi i një revolucioni për shenjën tuaj zodiakale dhe ata që besojnë në të. Demi, nëse doni të esni për para, duhet punoni më shumë fort në prapaskenë dhe do të synoni pozitën e një eksperti. Nëse po përpishin të fitoni rolin e tia, i do t'ju blokoj rrugën për të kapur më shumë profile. Binja, këtë është shumë e rëndësishme të daloni vetën nga turma. Kolegët tuaj janë karizmatik dhe të guximshëm dhe nuk e kanë inteligjencën tuaj, duke demonstruar se zotroni një grup të lartë, bëni më shumë kujdes. E ngjashme për gaforen, e cila në fakt nuk duhet marrë shumë personalisht shumë situata, dhe nga krau tjetër është shkuar të thoni disa të vërteta, dhe pse marrëdhënia juaj do të vendoset në rrezik, është e mundur që partneri juaj të shikojë drejtime të ndryshme. Luani, për ju të dashur Luan, thuhet se do të udhëheqeni nga një ekip i fortë i fitores nëse njerëzit janë të impresionuar nga aftësitë tuaja menaxheriale, do ju duhet mjete dhe informacione. Virgjëresha, është kohë të kërkoni më shumë shpërblime ndaj vetes dhe shërbime të cilave në fakt do të jenë dhe ndaj të tjerëve, por nuk ju pëlqen që njerëzit fillojnë të përfitojnë nga bujarija juaj. Bëni kërkime më shumë për veten tuaj dhe shëndetin. Peshorja, merr një risk tepër të guximshëm, të bëni diçka jashtë vetes do të jetë frikshme, por çliruese sepse do të keni shansin të fitoni mjeshtërinë në një fushë të dashur për ju. Akrepi, një i afër bujar ose financues privat do t'ju ofrojë një ndihmë të lartë monetare, pranojeni këtë dhuratë me zemër të hapur nëse do të krijoni një pasuri dhe t'jeni të përgjeshëm për resurset tuaja të mëvonshme. Shigjetari, puna me një lider të respektuar do të jetë edukative për ju, por ndonjëherë mënyrat tradicionale të tij do të duken të mbingarkuara dhe jo praktike. Rezistoni tundimit për kritikuar këto metoda. Britsjapi, aftësitë tuaja për leadership do të admirohen nga të gjithë, por jo nga familja juaj. Kur bëhet fjalë për përgjegjësitë që keni në shtëpi, do bëheni mirë të silleni i barabartë si jo si një padron i cili në fakt do të jetë i rëndon për familjen. Ujori, takimi me një mik shumë të rëndësishëm ka për të sjellë nxjerrjen e anës tuaj rebele dhe kur t'jeni me të e keni më të lehtë nxjerrni pakënaqësitë e fshehura. Kujdes për veprimet që merrni në familje. E 12-a zodiakale Peshqit. Kujdes me huamarrjen dhe huadhënjet. Ju mund të jeni duke krijuar një siguri financiare, por vetëm nëse ruani pavarësinë tuaj. Dhënia e parave huaja të një mik ka për të krijuar tensione të tmerrshme midis jush.